Titut kryesor të gazetave e mërkur 3 shkurt 2016, Gazeta Panorama. Pensionet, si ndryshon mosha dhe përfitimi mujor me skemën e re. Drejtoresha e përfitimeve në ISSH sqaron ndryshimin e moshës dhe vjetërsisë në punë. Kushtet për të marrë pension të reduktuar. Kamerat e sigurisë në pallate dhe biznese LSI bllokon ligjin e qeverisë në kuvend. Nga sot policët e Tiranës me kamera në trup do filmojnë për 24 orë. Basha propagandë mashtruese. Letra për Stalinin, Enveri do sjellim 3 ton flori në Moskë. Hafizi del në krah, Blushi, deputet të PS-s po grabisin toka, LSI zgjedhje për kryetarin. Legalizimet emrat e pronarëve që kompensohen. Zjarri në pallat, bombula e gazit shpërthen edhe në Tiranë, vdes fëmia 4 vjeç. Topi, Rama s'ka ekip, opozita në gjendje të mirë. Letër e hapun për deputetët e kuvendit të Shqipërisë. Daud Gumeni, legjenda po realitet. Shekulli, digjet banesa, vdes 4 vjeçari, tragedi në familjen Nezha, bombula e gazit në balkonin e apartamentit i merr jetën të miturit. Shpëtojnë prindrit dhe foshnja 7 muajshe, por ndodhen në gjendje asfiksie. Banorët akuzojnë policin, zjarfiksit dhe ambulancën për vonesat. Drejtuesit e operacionit pranojnë vështirësinë. Po Gradec, në lokalin e shpërtimit ishin 6 bombula me gaz. Koçoko Gdhima, të hiqet ligji i luftës, t'i hapet rrugë të drejtave të çanëve. Intervista e deputetit të PS-s dhënë për televizionin grek Janina, mediat greke i bëjnë një hon deklaratave provokuese të deputetit. PD, listat, krerët e degve kundër Berishës. Dhori Kulje, fituesit e maturës shpallën në Korrik, jashtë do të përzgjidhen. AKKP, legalizimet, 93 ish pronar marrin kompensimin. Fenomeni çmenden rrjetet sociale për vdekjen e Sadnës. Ekspozita, Meri File provokon, çdo femër ferexhene ka në mendje. Gazeta Tema, Berishën do e çonte para drejtësisë dhe prokurori më i rëndomt, Bamir Topi kërkon dënimin e tij për 21 janarin. Editorial nga Mero Baze, Blushi dhe një deja vu e katarsisit të nanos brenda PS-s. Lulita Progni në sytë e Edi Ramës, Lorenz Vangjeli për duetin dhe jo duelin. Ben Blushi akuzon kolegët e PS-s se po vjedhin me leje të Ramës, i përgjigjet Braçe, shpifjet huazuara nga Berisha. Për të qeshur me të madhe, Berisha, Rama të bëjë zgjedhje për kreun e PS-s, ndryshe do ngrihemi në protesta. Për ata që prisnin zgjedhje në pranverë, në fakt do ketë. Pulat me dokumenta false kalojnë doganën greke, antena brenda familjes dështon pajtimi i Sandrit me Lulin, një interviste panjore Faik Konicës e 1914-s. Gazeta Shqiptare, emrat e pronarve AKKP-s i do ndahen 50 milion lek, familjet që urzën toka nga ndërtimet pa leje. Agjencia e pronave publikon listën për përfituesit e 4 kësteve të para, parat në bank javën e ardhshme, arkivi AKKP-s, dosjet e Tiranës dhe mungesat e dokumenteve. Shkrumbohet banesa, humb jetën i mitur i banorët, ambulanca serdhi, shpërthen bombula e gazit, nëna shpëton foshnjën 7 muajshe. I plagosur në Pogradecë ndje merrën e gazit. Një vepër arti në kujtim të Gërdecit para presidencës, autorit dështimi shoqërisë. Florat Gjafa, familjarët e viktimave e pëlqyen projektin. Kur Ilir Meta ka të drejtë, brenga e Kristofrashrit, Blushi, PS-n e kthej Majtas, Mimoza Afizi e për krah, zgjedhje në parti. Kontratat me OSHE-n, lista e 4 për qarkun Tiranë. Skandali në spitalin e traumës nuk ka hollue zgjaku. Bamir Topi, po nuk ka lë reforma, duhet referendum. Magjistari nuk është lehtë, është nën, por është bukur. Aluizni 400 përfituesit në Prenjas dhe Librazhë. Gazeta Dita, rikthim në 1946, skandali i ligjit të ri të pronave, a flet ligji i qeverisë me gjuhën e shtetare që prekupohet për të drejtën si themeli i shtetit, apo me gjuhën e llogaritarit të vogël mizantrop që nuk i dalin parat. Harta arrogante e çmimeve për kompensim dhe ligjërisë zgjidhje avamudiane që po e çon qeverinë e sotme në gjurmët e së djeshmes. Pas shkrimeve të fundit, letra e Blerim Çelës, Izeti Berisha dhe Dr. Brokaj, një reagim në Dita ish deputetit të PD-s dhe ish kreu të KLSH-s. Në Brendësi, kronik, javë bombulash, digjet 4 vjeçari në Tiranë, njoftimi, ku transferohen 64 punonjësit e urgjencës së QSU-s. Kristofrashi, një foto e rrallë dhe pak histori, 70 vjet më parë foton e sodi në redaksi ish korrieri i brigadës së 11. Sa falco ky vendi i vogël i shqiptarëve, skemat e ngritjes ose zhytjes së Hashimit. Gazeta Shqip, Hafizi, letër Ramës, mbështes Blushin, deputetja Shkodrës e para që i del në krah kolegu të saj, duhet garë në PS, Braçe shpifjet huazuara nga Berisha, Rama i LSI, edhe Meta do vot besohet, referendum dhe emocion mosbesimi, alternativa që ofron statuti i socialistve, mungesa e garës, telefonata me një grua, motivi pse u plagos Florenc Hoxha, zjarë në palatin 7-4 shkrumbohet fëmija 4 vjeç, shpërthimi i bombulës flasin dytë plagosur qastet fatale, a bën pun modeli i Kosovës për Sirin, rëzohet alibia e Spirokserës, firmos i vetë për 6 bamirësit. Kamerat e sigurisë ku vëndi ja rikthen projektin qeveris, policët me kamera në trup, filmime deri në 8 orë dhe natën, mjekët e urgjensës takime beqaj nëse hymë në grevurie, fatura e përmbytjes për 480 shtëpi, prend që 1.5 milion euro, qeveria liston 65 projekte me koncesion për 375.6 miliard lek. Shqiptaria.com,
Kongresi i PS-s, 6 ndryshimet në statut, si votohet kryetari, përfundon rishikimi i statutit socialistëve duke mbyllur debatin për rikonfirmimin e kreut të Selis Roz. Glyushi Braçe përplasen për ndryshimet në Partinë Socialiste. Luan Rama, LSI do votoj me një antar një vot kryetarin e saj. Tabelat e plota 1800 dosjet e të përndjekurve që u pezollohet dëmshpërblimi. Ministria e Financave kërkon rifreskimin e dokumenteve për të kaluar këstin e radhës. Privatët nuk plotësojnë kushtet së mbledhin mbetjet spitalore. Kamerat do regjistrojnë bisedat e policëve me të ndaluarit. Amaneti Kristof Frashërit dhe e vërteta për aktin e pavarësisë. Flet Gjergj Frashëri, i biri akademikut, do botojmë në anglisht librin Historia e Skënderbeut. Kompensimi 93 familje që marrin parat për tokën e zënë në ndërtime. Prokurori më i rëndom do ta çonte Berishën para drejtësisë. Shkrumbohet banesa vdes nga zjarri fëmia 4 vjeçar. Gazeta Mapo, raporti ekspertëve. FMN kërkon ulje të borxhit me 6%, kujdes energjinë dhe kredite e këqija. Tragjedia e dytë, shpërthimi bombulës i merr jetën një 4 vjeçari në Tiranë. Suplement ide për bashkësitë e konservatorëve dhe liberalëve, sidomos atyre klasik. Edhe Hafizin mbështet garën në PS, Blushi, deputet të Ramës po grabisin prona. Thënia çka nuk të vret të bën më të fort dhe Ilir Meta. Edhe 10 vjet të tjera për çështjen e pronës, bombula e një akti terrorist. Bllokohen importet e shpendëve të gjallë nga Greqia, shpellë blen aksionet e Petromanas në Shpirak 45 milion dollar. Amodei, trashëgimia kulturore do ta mbrojmë atë që na përket. Shehi, linja e PD-s shpeshherë përthyet sipas interesave. Bashkim Çeo, vepra e re, 6 muaj letër këmbime me autorin bask. Gazeta Sot, kontrabanda e cigareve Shqipëri-Greqi të implikuar ministra, biznesmen dhe politikan shqiptar, 29 në pranga në shtetin Helen, 51 persona shpallën në kërkim, pritën hetime doganat shqiptare. Pritet arrestimi dy sekretarëve të përgjithshëm, bllokuan hetimin dhe dokumentacionin. Administrata në testim nis mbledhja e dosjeve të punonjësve në sitë dhe në punësit e 61 bashkive. Panik në të gjitha entet publike. Debate në Komisionin e Sigurisë, Spartak Brau dhe Luan Rama rrëzojnë Tahirin, Paulin Sterka i akuza për pazare me ligjin për kamerat publike. Emir Grezda, instalacionin në lulishtën e GKA, vendim absurd, më mirë një vepër shqiptare. Mandati Ramës për çan PS-n shtohen deputetët Problem Blushit, Neni 30 i statutit të PS-s ndez Selin Roz. Ndryshon çmimi i biletës për autobusët dhe furgonët në gjithë Shqipërinë, tarifa sipas kilometrave. Afera e beqet me urgjencën alarmon kuvendin, mbledhet sot Komisioni i Shëndetësisë, pritet rrëzimi i projektit. PD dhe Omoni akuzat forta kokdhimës, shkeli 150 herë kushtetutën duke përfituar fonde publike, po terrorizon Himarën për të mbuluar aferat. FMN bllokon kredin 73.8 milion euro për Shqipërinë, shkak dështimi me buxhetin 2015 dhe borxhi mbi 85%. Kuajon, Blushi akuzon, Braçe sulmon. Edi Rama përuron teknologjinë e re digjitale të kamerave të trupit në polici. Bombulat që përvrasin njerëz. Mimoza Hafizi mbështes platformën e Ben Blushit në Kongres. Marco Bello në PS u ringjallën reflekset e vjetra të Partisë Punës. Luan Rama, ne nuk i ndryshojmë kriteret sipas stinëve. Enver Hoxha, Ramiz Alia dhe vrasja me Mehmet Çeut. Për duetin dhe jo duelin, shkurti i drejtësisë shoqërore. Bamir Topi, Berisha po e lë Bashën në hije. Digjit apartamenti, vdes fëmia 4 vjeç. Peshku i madh është në Tiranë, jo në Dervicjan. Aksioni i Bashkisë së Tiranës, 46 gjoba urbanëve. Transporti publik rishikim të gjitha lejeve brenda 6 muajsh. Gazeta Standard, ftesë për FRD-n, dueli i brendshëm në PD, debati mes dy grupeve që do vendosi se ku do hidhet Bamir Topi. Detajet e plota të mundësisë së bashkëpunimit mes PD-s dhe FRD-s. Argumentet që thellojnë ndarjen mes palëve, Topi e ka me ish liderin, shehi LZK-s e mbështes koalicionin. Emrat e 1582 personave që duhet paraqesin dokumentat pranë Ministrisë së Financave, kësti i 5 për ish të përndjekurit. Opinion, Kongresi i PS-s, Rama frik nga blushizmi më shumë se nga Blushi. Kush e paguan koston për ortekun e koncesioneve? Të rishet qeveria kamerat në ambientet publike dhe private jo regjistrime audio. Ndryshe nga PS-li, se i bëhet gati për zgjedhjet e brendshme, votohet nga kryetarit e strukturat drejtuese. Rilindja e Kumbaros, realiteti i hidhur fshihet në kaldrëmet e Beratit dhe hamamin e Krujës. AKKP do mshpërblim 57% për pronarët që janë prekur nga ndërtimet informale. Digjet Banesa shpëton çifti me foshnjë në 7 muaj, shumë jetën fëmija 4 vjeç. Blushi zbar platformën dhe akuzon deputet të PS-s në tutelën e Ramës po grabisin. Rilindja demokratike, aksionet e Olci Ramës në koncesionin e TVSH-s, fitimet arrin 300 milion euro në 10 vjet. Sondazhi i IDN, 65% e shqiptarëve nuk besojnë te qeveria. Kushtetuesja të zbardh vendimin për kokdhimën. Statuti i PS-s, një letër higjienike e Ramës. Targat me chip, bela me para. 3 miliard euro për 70 koncesione të reja. Kamerat nuk funksionojnë për shullazin dhe bandat. Faktet si policia është në shërbim të shullazit. Flakët përpin 4 vjeçarin, zjarfikset mbërriten 40 minuta vonesë.
Telegraf, belerët e qarqeve dhe lidhjet mafioze me ministra e deputet, giganti i teatrit dhe kinematografisë Demir Hyskja, maskarada e shëndetësisë, paratë e allergjinëve glabrohen në sportelet e Beqajit, çdo dokument nuk jepet pa 10.000 lekë në dorë. Tregu i zi urbanëve, kaçani i Politeknikut shpik mekanizmin e korrupsionit dhe me abonet e studentëve fukarenj. Koha për të larguar Soros, shtypi botror kalorës i apokalipsit Soros dhjetë arsyet pse është kancer edhe për Amerikën. Socialistët me grupim të ri Ben Blushi rilindja po mbahet në pushtet me grabitës votash. Mimoza Afizi ja pse e mbështesin Blushin. Namik Dokle nëse rilind e dua nga nëna ime. Studiosi me gjithë Premçi, censorët, lidhje e shkrimtarve, kritikat e zeza për dramat e Arapit, Buxhelit dhe Naum Priftit. Integrimi, reforma në drejtësi, Klajda Gjosha, qytetarët shqiptar presin përgjegjshmëri nga politika. Ti hapim rrugë negociatave me BE-n. Ministri Panariti do të financojmë 20 milion euro për 4 skema ujice në 21.840 hektar tokë bujqësore. Luan Rama, 2016 vit zgjedhor brenda LSI-s, votohet sipas parimit një antar një vot. Strategjia kundër papunësisë dhe avantazhet që sjell industria minerare. Sfidat që po shoqërojnë shekullin e 21-të. Lefter Koka ripullzim dhe rehabilitim të sipërfaqeve të degraduara gjatë gjithë vitit. Haxhinasto Aliasim, investimet kuwaitiane në infrastrukturën shqiptare shumë të suksesshme. Ylli Manjani Bajraktar, thellim të mëtejshëm të bashkëpunimit në fusha me interes të ndërsjellë. 55. Socialistët zbulojnë se Rama është një i pasur nga vjedhjet. Rama Valtre koncesione është falë edhe 70 lokma për klientët e ti. Statuti PS, një letër higjienike Edi Ramës, demokracia në PSSH në giotin. Editorial, kontrolli i lartë i shtetit si një institucion besimi. Basha, kush do t'i shoh kamerat kur Sajmir Tahiri takohet me vrasësit apo banditët? Halimi, pasha i Jugut, ka kryer 150 shkelje duke përfituar fonde publike për biznesin e tij. Tre fjalët më të frikshme, Donald Trump president. Në vend të Nobelit qose si takon hetimi penal për nxitje jakobinët të luftës midis shqiptarve, dobësitë e lehtësimit qasjor në Europë, inskenimi i prokurorit për një letër në burg. Panorama Sport, u rebelua, Partizani heq lojtarin që i solli Cordoba. Të kuq largojnë me sfushorin Kolumbian Rocha se refuzoi të luante në ekipin B. Halili i flamurtarit pa Hoxhën demat janë të kalueshëm. Prapa skena, Mario Kempes tetoi të sillte Batistuta në lushnjë. Zbulimi në mediat rumune, Argentina si kërkojnë ndihmë Maradonës për të çfutuar skuadrën mysteqare nga falimentimi. Petrit Kumi 1961, Universi i Gazetarisë, një foto epokale. Kërkesa e Sejdinit, Elbasani, Bashkia do të gjitha aksionet. Flet James, Skënderbeu Europian, ja pse nuk zgjodha Partizanin. Shkëlqimi i Mavrajt, trajneri më Magjepsi, mbrojtësi në formacionin e javës në Bundesligë, shtohen shanset për titular. Vllaznia, fotoja me Lek, Cungu, kritika e ekipit dhe mjekut. Angli, Leicester shkrin Liverpoolin, fitojnë Manchesterët. Sot në Itali, një Interi shans për kthesën ndaj Kievos. Kedira humb Bayernin, Vidal spiuni i Pepit. Barça Valencia, duel zjarri për kupën e mbretit. Sport Express, dyndje kuqezi në Itali. Agenti shqiptar për Sport Express ndoi nga Roma te Brescia që është i ambitor, i sufaj në donte Kievo. Sokola Gjia ju tregoi lëvizjet dhe negociatat, Gjimshiti Ajeti do të bëjnë mirë. Gashi hap mbrapa në karrierë. Historia e patreguar kur Kempesi i telefonoi Maradonës për të çfutuar lushnjën nga falimentimi. Intervista ekskluzive, Ademi shijon kthesën, kjo është vllaznia ime. Skënderbeu prezantohet James, titulli kampion më solli këtu në Korç. Partizani Veliu negociata me Kjason, por edhe Antwerpin. Tirana, Almeida gjen golin e parë me bardhë blut. Flamurtari, transformimi Vlonjat këtë herë merkato okay. Kuksi, sulmi mbi popullar, Lima pak shanse të vi. Reportazhi i ZDF-s mbi Shqiprin, Petković sfida më e vështirë. Bayerni dështoi në janar donte sozin e Boas. Serie A, Interi zgjedh liderin e ri do jetë Terry. Angli, Leicester në ëndër, fitojnë djajt dhe City. E bujshme, Pep gati listën 100 milion euro për Yulin Pogba. Elsi Hysaj mbush 22 vjeç dhe Biazim na dhuroi ëndrrën.